Mirë të nderuar, përshëndetje, mirë se po takohemi në magazinën e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës, është ky Imazhi. Për zhvillimet e fundit politike në vend, sot do të flasim me nënkryetarin e Kuvendit të Kosovës, njëherësh zyrtari i lartë i Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Xhavit Haliti. Mirësere, zoti Haliti. Mirësevgjete. Faleminderit për prezencën tuaj. Ju sot kishit një takim si kryesi e Kuvendit të Kosovës, keni trajtuar çështje të ndryshme, por në fakt para kësaj mbledhjet e kryesisë dështoi një tjetër nuk u mbajt për shkak se LDK dhe lëvizjeve të vendosje nuk morën pjesë aty dhe ju thatë që këto dy subjekte politike pa ndonjë arsye po bllokojnë punën e Kuvendit të Kosovës. Pse po mendoni që ato po bllokojnë punën e Kuvendit? Sepse jemi dëshmitar që seanca të rrallë po mbahen. Ato kanë arsyet e veta që i kanë publike, nuk i kanë të fshehura, por kanë obligimin kushtetues që të marrin pjesë në mbledhje, sepse paguhen nga buxheti i Kosovës, paguhen nga taksa paguesit dhe lufta, mendoj, betejë politike edhe për ta është më e mirë me qenë në parlament se sa me u bërë betejë politike jashtë parlamentit. Në demokraci rregullat janë të përcaktuara dhe të paracaktuara, edhe për të ardhur qeverinë që po mendojnë ata. Ata ishin në mbledhjen e kryesisë, thanë hajde të marrim vendim që të ardhojmë qeverinë, që qeveri shkoi te shtëpia. Mos pari kryesia nuk është për të ardhur qeverinë. Kryesia është menaxhon me parlamentin, me administratën, me mbledhjet, me seancat, me ato. Dhe në momentin kur ata e panë që kurumi mungon, me qenë se kryetari i Kuvendit nuk ishte aty, e lëshun mbledhjen për ta pamundsu funksionimin ose vendimarrjen në kryesi. Kaq ishte. Sot kishim kurum dhe ata nuk erdhën fare, do thonë në mbledhje. Në jemajt e mbledhjen, por sot nuk kishit mbledhur për caktu ishterën të gjitha pikat e rënit të ditës. Nuk vendosëm se kur do të marrët seanca ardhshme, por po besoj që do të përcaktohet se kur do të marrët shumë shpejt. Nuk dini se ka ndodhur edhe në legislaturat e kaluara, në mandatet e kaluara, por në këtë e di se janë rreth 70 pika të cilat nuk kanë arritur deri tash të trajtohen siç duhet në Kuvendin e Kosovës. Për shkak se seancat shpesh janë ndërprerë, shpesh s'ka pas korum, s'kanë arritur që të sigurohen votat mjaftueshme, edhe pse ka pasur deputet sa duhet në seancat plenare. Tani unë kisha me potencu disa dobësi cilat janë në rregulloren e Kuvendit, sa i përket kësaj çështje, dhe një praktik mbështetësi secilës kam qenë edhe unë, që deputetëve që marrin qendrim për arsye politike, do të thonë, nuk janë në seancë, ose lëshojnë seancën për një çështje të caktuar, por jo seancën me muj për ta liru, por një seancë të mos u hiqet me ditja. Në të gjitha parlamentet e botës, kur votohet kvorumi, ti mund të mos e votosh ligjin, por ti je në kuadër të kvorumit sepse ke votu për kvorumin. Dhe ligjet kalojnë. Ne nuk e kemi këtë. Neve mesim të enumrua, thu mos dul dikush me pi kafe, dhe hajde të ndërprejmë seancën se dul filani me pi kafe. Këto janë të meta, do të thonë të dokumentave bazë me cilat funksionon parlamenti. Çështja tjetër është që unë mendoj që nuk duhet me i bërë gabimet që i kemi bërë deri tash si parlament. Edhe po them, pjesa e atij gabimi jam edhe vet, por jo këto përmasa çfarë po ndodh tash. Sepse ka situata në parlamente kur një grup parlamentar spajtohet me një ligj, spajtohet me një çështje që diskutohet dhe që duhet të votohet dhe në shaj mos pajtimit e lëshon mbledhjen për një pikë të rënit të ditës ose për një ditë derisa të realizohet një çështje e tyre. Por ti nuk mund ta lëshosh seancën për të thënë jo unë po lëshoj seancën sepse po du zgjedhjet parakohshme. Zgjedhjet parakohshme janë rregullat se si mund shkojmë. Dhe ne të gjithë duhet ta kemi parasysh që ato rregulla duhet i zbatojmë të gjithë. Kërkush nuk është kundër praktikave demokratike të shkuarës në zgjedhjet parakohshme, por ato duhet zbatohen konform ligjit dhe konform rregullorës. Ju i theksuat disa mangësi që ka rregullorja punës së Kuvendit të Kosovës, por është edhe një element tjetër, një vendim i gjykatës kushtetuese që deputetët cilët janë në sallën ku mbahen seancat plenare duhet më patjetër të marrin pjesë në votim, sepse mos marrja pjesë në votim
nuk është në rregull dhe nuk është kushtetuese. Unë jam dakord që mori pjesë ose nuk mori pjesë. Nuk duhet, deputetët nuk është dashur me lexuar atë vendim fare. Fundit se duhet me qenë vetëdijshëm për çaq. Sepse ne jemi aty për të votuar për, kundër ose me abstenu. Kjo është detyra jonë. Na mund të shkojmë të merremi me biznes privat, mund të merremi me ndaj punë tjetër, mund të dalim, mund të japim dorëheqje, po nëse jemi të paguar, jemi të zgjedhur, ne po themi verdikti i popullit. Verdikti i popullit është çaj parlament aty. Ky parlament është verdikti i popullit. Ky vendos në emër të popullit. Dhe nëse ne jemi aty, ne duhet të votojmë sipas interesave të popullit. Po ose jo. Shkojmë në zgjedhje, nuk shkojmë pse unë po du, ose po don LDK-ja, ose po don vetëvendosja. Ti bojnë votat, ta të zojnë qeverin. Si të shpjegohet, duke ditur që është ky vendim, si të shpjegohet kjo mos pjesëmarrje në votim? Gabimet, unë thash, gabimet janë tona të gjithëve. Edhe unë jam pjesë e gabimit. A mund të sankcionohet kjo edhe me rregullore? Po. Këtë mund të sankcionojmë kur të dojë kryesia e kuvendit vendos. Çka mund të vendos? Vendos që po e zonë, seancën e parë që ata që s'marrin pjesë në votim i gjobit me meditje. Dhe është vendim legjitim. Kaq mund është me bërë si kryesi. Ndoshta seancën e dytë mund të veprosh ndryshe, por edhe këtë çështjen e quorumit. Çështja e quorumit, kur është quorumi në fillim, quorumi duhet të jetë deri në përfundim. Doli dikush me pi kafe ose nuk doli. Votat shumicë pakicë numërohen. Dhe praktikat ose lojnat që bëhen pastaj jo se u dash me qenë edhe kaq vota për me realizu një votim, me u miratu një legj ose me u miratu një çështje, janë krejtësisht gabueshme. Unë e di nga praktikat e tjerëve, s'po them nga tona, që kështu funksionon. Kështu funksionon edhe në Shqipëri, edhe nëse nuk dënë, mos hajde në Mirë, a është edhe neve, po them neve, po i referuam deputetët Kuvendit Kosovë, në Kosovë, na mungon në masë të madhe edhe kultura për kuvendin, për shtetin dhe për gjitha ato, duke qenë se veprojmë kështu goxha shpesh. Po ne, shiko, Kosova ka kriju, janë treja këto organet e Kosovës ose institucionet e Kosovës. Dhe mangësia, do të thoja, është tek rregullat që përcakton më shumë rregullorja e kuvendit. Rregullorja e kuvendit duhet të mos lejë asnjë çështje të parlamentit të pazgjidhshme. Qoftë edhe votimin e ligjit dhe mos votimin e ligjit. Ju përshini, nuk ka parlament në botë që voton të njëjtin ligj ose të njëjtin çështje 5 herë brenda 5 minutave. Voton, hajde për votojmë edhe një. Doli një deputet jashtë aksept. Ndoshta ne po e bëjmë e kemi edhe një dobësi tjetër, që nuk është e lehtë me nejtë në sallë 8 orë, 9 orë gjithë ditën aty, por do të duhej që ta ndryshojmë mënyrën se si dhe kur votojmë. Ta bëjmë poezon, diskutimet, debatet për ligjet zhvillohen deri në ora 4, në ora 4 fillojnë votimet, në ora 4 ata që janë i humbin me ditjet, edhe ata që janë i marrin me ditjet dhe votojnë. A ka disponim për të bërë diçka e tillë? Po nuk është problemi, a ka disponim, ne duhet me bë këtë. Duhet me bë se kështu. Pyetja ka disponim sepse ka deputet që veprojnë të formë me dëshirë nuk do të pranojnë që të mos i marrin me ditjet. Ata po i shfrytëzojnë tmeta dhe dobësitë që i ka vetë rregullorja e kuvendit dhe vetë kuvendi në përgjithësi. Po këto subjekte politike kanë përfaqësues të tyre në kryesi. Po gjithë nuk janë bashkë njësoj. Vota gjithë secilit ka peshën e vet. Po, peshën po problemi është që ata LDK-ja dhe vetëvendosja kanë një qëndrim që po dëshojnë me shku në zgjedhje të parakohshme. Votat nuk i kanë për të ardhur qeverinë. Qeveria vullnetarisht, se dhe ajo ka drejt me fut veten vot besim, nuk e fut veten vot besim, kështu që funksionon qeveria, funksionon parlamenti, deri sa të orë.
Apo funksionon parlamenti kështu? Po funksionon derisa ti ketë garantume kur dush, 63 vota, kur dush, për t'i kry këto pjesën e madhe për t'i votu edhe ligjet, edhe vendimet që merren me shumicë votash. Ato që janë me 2/3. Po si ka këto 63 vota, zoti Haliti tash? Po, i kemi 63 vota. Dej sot po. Sot e tuti. Çfarë ndodhi në seancat e fundit? Si ishin këto? Po seancën e fundit nuk jemi organizuar, se sa herë të organizohen kryetarët e grupeve parlamentare, dhe sa herë të marrim qëndrim që duhet ndërpriten udhëtimet jashtë vendit, sepse ka seancë ku duhet votohet, janë 63. Pra, ju sot për sot i keni 63 vota në kuvend? Po, deri sot po. Cilat subjekte? Gjitha. Në çato që janë, duke përfshi edhe Partinë Socialdemokrate. Po ata i kanë dhënë nënshkrimet për të ardhur qeverinë? Ata kanë thonë ne ardhëzojmë qeverinë, po nuk sabotojmë parlamentin. Bëni votat, i keni edhe votat tonë. Dhe fair. Po, në fakt kur po flasim te ata nuk kanë hyrë pazare, po besoj. Është vërtet, dorën zemër ata kanë thënë që duan të bëjnë politikë ndryshe dhe çfarë kanë qenë në seancat plenare. Një qëndrim shumë pozitiv, jo për pozitën, sa është për interesat e qytetarëve. Mirë, kur po flasim te kërkesa e LDK-s dhe e vendosjes për ta ardhëzuar qeverinë, ka edhe zyrtar të PDK-s të cilët po japin deklarimet e tilla. Ishte edhe kryetari i degës së zgjedhur të PDK-s në Xhilan, Xhamal Mustafa, i cili tha se është koha që kjo qeveri shkojnë në shtëpi dhe replikuat ju me të pastaj. Jo, nuk replikova fare me të, por zoti Mustafa është zgjedhur tani kryetari i degës së Xhilanit. Për të shku në zgjedhje ose për të zgjedhur këto problemet me të cilat dikush pajtohet, dikush nuk pajtohet. Kemi një kryesi të partisë dhe kemi kryetarin e partisë. Unë mendoj që as unë s'kam drejt që të kërkoj publikisht çdo gjë që mendojnë edhe jashtë mediumeve që ka flas ose që ka mendoj, por publikisht nuk është në rregull që të flas unë para se të flas kryesia dhe para se të flas kryetari për ta prish një koalicion i cili edhe kështu siç është nuk është mbajt lehtë dhe nuk është bërë lehtë. Dhe nuk është që po funksionon bashkë lehtë. Po tani, kjo është situata në Kosovë. Unë dhe kom thonë në raportet e mbrëmshme, kush shka ka me një, në raportet ndërnjerëzore nuk e di. Kam muj me mendu, i di raportet e mëhershme të njenit dhe të tjetrit. Por sa na përket neve, si parti, ne jemi kundër shkumës në zgjedhje aktualisht. Dhe kundër që të ardhëzojmë qeverinë. Po është një diskursi. Sepse ne po deshi Partia Demokratike, qeveria ardhëzohet nesër. Dhe nashta mund të bëhet edhe në një marrëveshje tjetër e re, cila gatishmërinë e PDK-s e lën në hije. Ajo është e mundshme. Në qoftë se ka lojna në rrogos. Por ky koalicion ose udhëheci i këtij koalicioni politik është PDK-ja. Praktikat në rastet e tilla janë ndrysh, nuk funksionojnë ndrysh në parlamente serioze. Janë gjithmonë një pozitë dhe një opozitë. Dhe ne kemi një koalicion me 4 parti pothuajse mbrana, 5 ose grupe parlamentare, të cilat gjitha janë të pavarura. Dhe gjitha bëjnë deklarime, do të thonë, po besoj nga njëherë deputetët edhe të pa konsultuara në grupet e tyre parlamentare. Mendoj, unë shumë herë ndëgjoj është demokraci, kush don çka don voton ose vepron. Demokracia ka rregulla. Edhe në Gjermani, edhe kudo. Edhe në cilin do vend delja që ndahet nga tufa hanuj ku thon. Edhe deputeti që voton kundër vendimit të grupit parlamentar dhe kundër vendimit të kryesisë, s'po them të PDK-ja, po në cilën do parti nuk është në rregull dhe duhet me marrë masa ndaj tyre. Kjo është demokraci ose kjo procedurë administrative se cilit grup parlamentar. Ka qenë një debat goxha i madh që është bërë në të kaluarën për këtë, por është një diskurs i përgjithshëm, sikur gati po dihet publikisht që vjeshta do të jetë me zgjedhje parakohshme parlamentare, po duhet i referohem edhe një deklaratë para pak orësh që e ka dhënë deputeti
Ilir Deda, i cili ka thënë se janë 61 vota për gëzimin e le t'i qeverisë, bjeni por diri, po i presin që të përfundojnë zgjedhjet e brendshme në LDK, pastaj të procedojnë me mocion. edhe ne po i presin. S'ka problem. Besoni që është kështu situata? Nuk e besoj. Nuk e besoj. Nuk e besoj që i kanë 61 vota. Zoti Deda ka thënë para pak orësh këtë, që janë 61 vota prej muajit të kaluar. Zoti Deda është një deputet i pamvarur, s'është pjesë asnjë grupi parlamentar, s'është antar i LDK-s, edhe ai mund të ketë fol me dikën, mund të ketë informata të ndryshme, sepse unë e besoj që Iliri nuk është një deputet pa informacione, se ka informacione, ka lidhje, ka komunikim, por zyrtarisht deri sot nuk i kanë votë. Jo, zyrtarisht ideja se shiko, nëse unë do ta votoja. Ai thotë që i kanë votat, por po presin përfundimin e zgjedhjeve të brendshme të Ne LDK-s. s'kemi arsye që të fshihemi prapa perdeve. Në qoftë se unë do ta votoja mocionin kundër qeverisë Kosovës, unë e deklaroj edhe sot dhe si ja 5 parë, po duhet me dalë nga partia. Nuk mujën e me qëndru në Partinë Demokratike të Kosovës, me thonë jam deputet i lirë dhe vendosi që ka du, edhe me votu edhe prap me pretendu që jam Parti Demokratik. Unë nuk e besoj këtë. Nuk do duhet me qenë kështu. Po janë disa deputet të nismë socialdemokratë, zoti Haliti, që publikisht e kanë thënë që do ta japin votën. Ata janë partinë vetë. Prandaj po i referohen këtij numrit për 61 që e ka thënë zoti Deda. Le të urnojnë kusht ka qef, le të votoj, vota është e lirë, rregullat se cili grup parlamentari ka të vetat. A e prisni vjeshtën me zgjedhjet parakohshme? Unë mendoj që ka indikacione dhe ka diskutime, po them prapa perdeve. Jo, nështë që... Prapa perdeve kryen gjitha këto punë. Po jo e deputetve. Këto mekanizmat e huaj që i bojnë analizat dhe këto agjensionet dhe agjensitë e informacionit ndryshme kanë një ndjesi që mund të ketë zgjedhje të reja ose mund vendoset për në tetor, ku ta di unë. Por unë po besoj që nuk do të ketë zgjedhje të reja para pak ma vonë në shtadë. Mund të ketë, por jo në tetor. Këtë vit? Po jo në këtë vit. Unë spres këtë vit zgjedhje. Spret. Jo. Mi të shohim se si do të jetë vjeshta, sepse ka diskutime të mëdha për këtë dhe Po mirë. Përveç tjerash, LDK-ja ka thënë që PDK-ja është e gatshme për zgjedhje edhe në Vjesht, edhe në Pranverë. Unë mendoj që interesi i gjitha partive politike, me qenë se të gjitha janë në të njëjtën fazë konsolidimi në zgjedhjet të brendshme, në organizimin në ndegëve të partive të tyne, në organizimin politik të strukturave të kryesive, të këshillave drejtues. Unë nuk e besoj që një parti politike është e gatshme ditën që t'i kryen zgjedhjet e brendshme të nesër me hyrje në zgjedhje, sepse rrezikon për veten e saj. Nuk është problemi që dua t'i kthem, duke qenë se e njeh shumë mirë rregullorin e punës së Kuvendit të Kosovës, dua t'i kthejmë edhe një çështje sepse dhe po kërkoj nga ju që ta sqarojmë për opinionin publik. Është thënë shpesh që deputet po presin që t'i bëjnë 2 vjet e 1 ditë mandat, në mënyrë që pastaj lidhshëm të votojnë edhe për çfarë lloj emocioni mosbesimi ndaj qeverisë, sepse do të kenë përfitime pastaj dhe ajo për ata deputet të cilët nuk do të arrijnë që të marrin vota që përqen sërish në legjislativ, do të ketë benefite financiare. Është kështu? Benefite financiare s'kanë deputet, më thënë përjetshme që derisa gjejt punë dikon se diçka. Kanë nëse deputeti, në qoftë se nuk ka pas të ardhura të tjera, asnjë cent, përveç rrogës së tij, gjatë mandatit që po thuti 2 vjetë 1 ditë, ose se në qysh është ajo e përshkruar, besoj që ashtu është siç e thati, e merr 1 vjet, 12 muaj, e merr rrogën e barabartë me deputetin, ose 80%, po mu më duket që 70% duket është. Diçka që ashtu, duket që e merr rrogën për 1 vit, 12 muaj. Edhe pastaj pushon çdo mbështetje financiare nga institucionet e Kosovës, nga parlamenti. Mund të jetë edhe kjo arsye? Ja, se besoj. Nuk e besoj që është. Sigurisht mund të ketë deputet zoti Haliti që e dim prej tash që më nuk mund të shkojë ka mentalitet të tillë, po unë nuk e besoj që është kjo. Nuk e besoj. Nuk e besoj.
Jo. Mirë, dua të pyes diçka. A do të qëndrojë Partia Demokratike e Kosovës besnike partneritetit me subjekte të tjera dhe me kryetarët e partive tjera që aktualisht udhëheqin koalicionin e qeverisë? Së pari, Partia Demokratike e Kosovës e ka sakrifikuar vendin e kryeministrit për të qenë në koalicion, po e them decidivisht, me dy partit tjera që janë të krahut luftës. Parafarsisht. Mund të jetë në njeni që s'ka qenë luftë, po llogaritën që janë të krahut luftës dhe ja kemi vendin e kryeministrit ja kemi dhënë AKS, që është sot Ramosh Haradinaj, është negociu edhe ai e ka kërku, edhe janë pajtu. Tani nuk e kam dëgjuar ndonjëherë dikën të PDK-s publikisht, duke thënë, që pse ja kemi dhënë, ose ka pas papajtueshmëri publike, ose brenda në përmbledhjet e partisë, pse është zoti Haradinaj kryeministër. Kur është kjo tani? AKJ-ja i ka 6, sa i ka 4 ministra, duket. 2 ministra. A 2 ka? Kjo kush AKJ-ja 2 ministra? Po, ka Ministrinë e Mbrojtjes dhe Ministrinë e Transportit. Nisma ka Ministrinë e Arsimit. Bexhet Pacolli e ka 1 deputet, ka 4 ministra. edhe i ka 4 ministra. Po besoj që ka qenë një dëshirë e madhe që frontalisht, ose së bashku me mujt, siç e kemi thënë ne, me marrë vendimet më dha. Dhe pas zgjedhjeve janë marrë disa vendime të organizuar mirë, me mbështetje nga njëherë edhe të opozitës, dhe ka funksionu bukur mirë raport. Tani, nuk po funksionon mirë, faji është ndoshta të gjithë. Nuk është vetëm i opozitës, as nuk është vetëm i yni. Unë po besoj që ne, duke pas parasysh që jemi shtet i ri, jemi institucione të reja, duhet me gjetë një rrugë komunikimi. Duhet me gjetë një rrugë të politikë bërës shtetërore, do të thonë. Duhet me ditë edhe opozita deri ku e ka kufinin edhe deri ku e ka vinë e kuqe, ashtu siç duhet edhe opozita me ditë cila është vija e kuqe që s'bën ta kaloj, sepse nxit protesta, krijon situatë pa këndshme në Kosovë, edhe jo na. Po dua të kthehem te çështjet tjera të flas, por edhe pak për zgjedhjet. Në qoftë se vendi do të shkonte në zgjedhjet parakohshme, cila do të ishte formula e pranueshme që pas përfundimit të zgjedhjeve të mos shkohet me nga 5-6 muaj derisa të konstituohen institucionet, sepse ajo po jetë pastaj periudha më e bezdisshme. Po këtu janë zbrastina që janë lënë të qëllimshme, me rregullat që ka, me ligjet që ka Kosova dhe me kushtetutën që ka Kosova. Paktën dy gjëra janë sqaruar. Kujt i takon kryetari i kuvendit dhe krejtësisht gabim. Nominohet për krejtësisht gabim për mua. Kryetari i kuvendit do duhet votohej në kuvend me vota. Për mua. Ai votohet me kuvend me vota, por i cili subjekt i takon është përcaktuar. Në qoftë se ka të përcaktuar cilit subjekt, pse mos me pas të drejtën me kandidu dhe dikush tjetër? Interpretimi i gjykatës kushtetuese. Po interpretimi i gjykatës kushtetuese, po them çysh do duhej me qenë. Po them nga praktikat edhe në vendet e tjera. Nuk është përcaktues kush është kryetari i kuvendit, nuk duhet me qenë. Ai që i fiton duhet me pas kryeministër. Kjo është me rëndësi në pushtet. Kryetari i kuvendit s'ka kurrë pushtet. Të dyat i ka. Jo. Fituesi i zgjedhjeve. Fituesi i zgjedhjeve duhet kryeministri me pas. Kryetari i parlamentit pastaj vjen nga çaj bark, çaj opozitë. Në këtë vendim të dyja i ka zoti Haliti, edhe kryeministrin. Po, lojnat janë bërë të tilla në të kalumen, unë çashtu kanë me vazhdu, po besoj derisa të mos ndryshojë kushtetuta dhe rregullat që përcaktohen me kushtetutë. Janë fenomene të çuditshme, nuk më takon që të flas tani nga pozita që e kam, si pjesë e pozitës, si nën kryetar që Gjitha legislaturat më duket. Gjitha legislaturat jam, por rregullat duhet me ndryshu dhe duhet me bërë rregullat
nuk kemi nevojë me zbulu ujin e nxehtë. Ndoshta është e pamundur çdo herë, Merri praktikat e shteteve evropiane, një shteti të Bashkimit Evropian, cili do, nxerri qit short, nxerrë një letër dhe thuaj çush i ka praktikat ky shtet, kaq. Jo, ideja është kjo që a mund të ketë të paktën të arrihet ky konsenzusi që para se të shkohet në zgjedhje, të ketë të paktën dakordime. Nuk mundesh konsenzus për atë. Parimore që mos metet vendi tank i interesa politike. Duhet ta sanksionosh sakt me kushtetutë. Ditën që rrezohet qeveria shkon në shtëpi, krijohet qeveria teknike. Kjo është me rëndësi. E para. E dyta, s'mund t'jesh i rrezum si kryeministër, si qeveri, edhe të bjen parlamentit i vazhdo punën. Qysh punon, qysh vepron një qeveri, në demokraci, pa pas parlament. S'ka asnjë logjik. Parlamenti duhet me funksionu deri ditën që konstituohet parlamenti tjetër. Edhe kur të konstituohet parlamenti tjetër, zgjidhen organet, është simbolik. Është simbolik e shteteve demokratike, është simbolik e kontrollit demokratik të qeverisë që të funksionojë parlamenti edhe në kohë lufte. Pse janë bërë, ju e keni pa ato në emisionet e juve, se disa kom pa edhe kështu. Nuk ka shtet, qoftë demokratik, qoftë të lindjes, qoftë të perëndimit atëhershme, edhe në kohën e luftës së ftoftë, që s'pari ka ndërtu bunkerin e parlamentit për me nxjerrë vendime, dhe afër ti ka qenë qeveria dhe presidenti për mi zbatu ato. Sepse çdo vendim, në situatat ti mundesh me periudiku që nesër mundesh me pas luftë, inshallah kur jo. Mundesh me pas një fatkeqësi natyrore. Situatat pa parashikueshme, po. Dhe duhesh me marrë vendime për me qarkullu buxhetin, me ndryshu destinacionin. Qysh e bën që qeveria bën, si kryeministër i rrezuar bën, si kryeministër që nesër mund të mos jesh, do ta menaxhosh buxhetin ti për 6 muaj, siç ka ndodhur për shembull te ne, 6 muaj ka menaxhu qeveria pa parlament. Nuk është në rregull. Për demokracinë s'është në rregull. Tani çka duhet me bën? Po mendoj. Parlamenti zguxon me ra deri ditën që konstituohet qeveria. Qeveria duhet bjerë ditën që rrezohet. Të nesërmen duhet krijohet qeveria teknike. Merremi vesh qysh. Edhe të funksionojmë, kjo qeveri ta ketë për detyrë me i organizu zgjedhje. Pas zgjedhjeve do ta kemi afatën 10 ditë me kriju qeverinë. Nuk ka formulë tjetër. 10 ditë je partia e parë, po presidenti të jep mandatin për 5 ditë me gjetë me bë koalicion. S'mundesh ja jep tjetrit për 5 ditë, tjetri e bën edhe kryet puna. Shkurtohen afatet sepse po shkojnë shumë. Ditën e 10 për mu do duhet me qenë e domosdoshme. Tani ka praktika, po. Për shembull Belgjika ka pas 2 vjet s'ka pas qeveri heq, po ka pas parlament. Parlamenti ka funksionu, administrata ka funksionu dhe me i pyet qytetarët, ma mirë ka funksionu administrata pa mekanizmin ekzekutiv të qeverisë të saj, se sa me te, sepse s'janë implikuar në tendera, në këti hargjonash që zakonisht qeverit implikohen, po parlamenti ka funksionu, ka miratu buxhetin, ka miratu çështjet që i kanë sjell. Edhe ne si Kosovë kemi pasur një përvojë 6-7 muaj pa kuvend, pa institucione. Po gabim ka qenë ai. Dhe gabim është me lënë ashtu atë zbrastin kushtetuese, me lënë të njëjtën gjë. Sepse e njëjta situatë mund të na përsëritet nesër, nëse nuk e ndryshojmë. Po, sikur vendimin gjykatës kushtetuese se kujt i takon kryetari i kuvendit dhe kush ka të drejtë ta nominojë kryeministrin. Vendimin e gjykatës kushtetuese ti se gjykata i ka bërë zoti Haliti partitë politike. Hajt më thuaj ti mua. I ka bërë partitë politike që mendojnë se si bën koalicione paraelektorale. Thuaj ti mua gjykata kushtetuese. Sa kanë punuar, cili pe aty në gjyqtarët gjykatës kushtetuese ka një background që ka punuar dhe ka qenë gjyqtar i zotit. Dhe është i pamë. Kemi selektiv vendimet e gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese sot për sot është një OJQ. OJQ që përpiqet me rujt balancat edhe kaq është. Gjykata kushtetuese është përbëhet prej duhet me qenë gjykatës që kanë punuar 20-30 vjet në drejtësi, që s'kanë asnjë gabim, që s'kanë bërë kur shkeljet ligjit. Janë të denjë këta që kanë punuar këto vite aty?
Po, unë po them, ata janë jurista, ata mund t'i kenë fakultetat juridik, po ata s'kanë punu gjyqtar. Ata s'kanë punu gjykatën e lartë, s'kanë punu në për gjykata pjesa dërmuese e tyre, nuk e di ndonjëri mund të ketë qenë gjyqtar. Dhe kjo është defekt për ta. Dhe si rrjedhoi vendimet e tyre? Si rrjedhoi vendimet e tyre, duhet mi konsultu pastaj me specialista. Po janë obligative, zoti Haliti, ato konsultoj sa duhesh dhe kanë konsekuenca. Unë e di atë punë, por si do qoftë, unë mendoj që ne duhet me pas një gjykatë kushtetuese me jurista që nuk njohin ndërhymje. Po i sfidoni publikisht të kanë ndërhymje? Po, kush po të thotë që s'ka? Nga kush zoti Haliti? Në qoftë se ka një partije ka që dikush është një partije tjetër, është një tjetër partije, më thonë ndërhymja është aty. Unë ndërhyjt e të mi, ti ndërhyjt e tu. Duke qenë se kuvendi i voton për ata që shkojnë aty, kjo i bie që mund të ketë edhe gjëra çfarë ju po thoni, por fundit është kuvendi ai i cili i vlerëson CV-t e tyre zoti Haliti, nëse janë të zot ose të denjë për të qenë aty. Po mirë, më thuaj ti mund kuvend, si muj unë me konstatu sa çfarë juristi, sa i mirë. Është një komision i cili shikon CV-t ata e interviston. juristat mëdhenj ata që mo kanë punu të gjithë, kanë 20 vjet, i kanë praktika në për gjykatën. Ata janë djemë të mire, gra të mira, vajza të mira, edhe të përkushtume. Unë po them që shifte tash që po ndodhë me Shqipërinë. Shqipëria edhe ajo i ka pas kështu të votume në parlament një kohë. Tani jo, një institucion, po s'ka pas një mekanizëm, një kupoll që i ka kontrolu. I kanë kriju atë institutin që më pëthojnë ati, e kanë një shkollë të lartë për të drejtësisë, për arroj janë si është emnume, dhe kanë nxjerrë juristat më të mirë Shqipërisë nga jo. Aty kalojnë. Sita një juristi për ta marrë të drejtën me punun në shtetë, për ta marrë të drejtën me punun në gjykata, me u instalu në gjykatë kushtetuese, në gjykatë lartë, gjykatë kasacionit. Merret aty. Por kalon në sit. Sot, për 5 metra katror një jurist, në Shqipëri, që mund të ketë të pa justifikum të banesës ti, a i se fiton drejten me shku me punu në gjykatë mo, shkarkohet. Po besoj që ne duhet të përpiqemi që po flasim për gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese të mos e merr mundin kur asnjëri, as tjetri me shku në zyre kërkujt. As me pranu në zyre kërkan. Gjykata kushtetuese vepron me letra dhe me dokumenta. Jo me lafe në kafe. Me lafe në kafe ka vepru? Po tash po themi, tu pi kafe, se ti mund, nuk është problem për shku me bisedu me diken aty për një qeshtja, se janë marrë me shumë probleme edhe të kalume edhe tash. Prokurorit i gjykatës, prokurori i përgjithshëm, do të gjetë mënyrën se si ai të funksionoj. Mos frikohet për i kërkuj. Po ti kërkohet llogari për punën. Llogaria ti kërkohet në institucione. Se jo ta bëjmë, nuk bëhet i pavarur gjyqtari pse ti arrit rrugën. Bëhet i pavarur në qoftë se ti e lën të lirë me vepruate, dhe në qoftë se kur e zgjedh, e dinaj që nëse e shkel ligjin, do shkojnë burg. Mirë do të ishte që të ishte kështu situata, por po tash, në po them që nuk është ashtu. Ne duhet të pretendojmë me bë kështu. Po, e qartë. Kam edhe dy çështje tjera sepse kemi edhe pak minuta kohë. Është një deklaratë e historianit Subugjovi që po debatohet dhe po vlerësohet ndryshe prej shumë njerëzve, i cili mbrëm duke folur për luftën e UÇK-s ka thënë që lufta e UÇK-s ka qenë drejt, por jo e pastër, duke ju referuar edhe vrasjeve të zyrtarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Një prej njerëzve kryesor të UÇK-s jeni zoti Haliti. Dua një koment tuaj për këtë. Ambasadori Aqau Konaj, gazetari Bugjovi, ka drejt flasë, si që po flasin shumë. Çfarë dojnë?
Lufta UÇK-s ka fillu dhe ka mbaru për ta shtyrua Kosovën. UÇK-ja i ka bërë thirrje publike edhe LDK-s, edhe gjithë njerëzve të mirë dhe të gatshëm për t'u bashku në luftë. Luftë pastër, qysh deklarohen, qysh menohet, nuk ka sepse s'po ka sot në liri drejtësi të pas, na folën për drejtësi. Lufta gjithmonë bën gabime, veçanërisht e ne qysh kanë qenë raportet, qysh ka funksionu, mundësitë që kanë qenë, përgatitjet që kanë qenë, mbështetja, logjistika, fuqia dhe raporti i forcave Serbi-Kosovë dhe raporti i forcave pastaj politike në mes subjekteve në Kosovë dhe jashtë, kanë imponu do farë përqamjes që kanë qenë evidente gjatë luftës. Dikun ma shumë, dikun ma pak. UÇK-ja, po ju them, që s'ka vra asnjë njeri, asnjë përfaqësues të LDK-s. Asnjë. Asnjë. UÇK-ja mandatin e ka përfundu ose është shpërbë pas futjes së forcave të NATO-s, zyrtarisht është firmos marrëveshja për shpërndarjen e UÇK-s. Dhe nëse kanë vepruar individ të caktuar në variantin e tyre, mund të kenë qenë edhe pjesëtar të UÇK-s, mund të kenë qenë, të mos kenë qenë fare të UÇK-s, nuk është mirë që të akuzohet UÇK-ja. Nëse një antar, një përfaqësues ose një udhëhec ose një ushtar i UÇK-s, ish ushtar, ka bërë veprime të tilla, atëherë në krejt botën janë të njohura veprimet e shteteve serioze, janë gjykatat për krimet e luftës. Amerikanët nuk e pranojnë gjykatën ndërkombëtare këtë në Hag që për krime lufte, por ata i kanë gjykatat e veta dhe i dënojnë ushtarët e vetë. Unë si kom dëgjua Amerikanë në jetë u thonë që kemi pas luftën e pastër, sepse ata me pa pas lufta me qenë e pastër, ti... S'ke nevojë për gjykatë ushtarake. Jo, i merr sharkia ti e kënon, jo me pushkë, po me sharkia ose me violina, ose merr pianon, ose kontrabasin, dikush atje kënon, edhe kush t'ja kalon tjetrit me zë, ose me variantin kujt i pëlqen muzika, ma shumë e mund tjetrit. Kjo është artë. Lufta, edhe lufta është artë, po është me armë, me pushkë. Kush ta mund tjetrit. Lufta e dytë është, dhe lufta e dënueshme në këto raporte është kur ti vran civil, ti vran të parmatosun, ti trajton keq qytetar civil, e tjera që i ka të sanksionu me konventa e Gjenevës e vitit 49. I kisha sugjeru disave që po flasin, edhe në emën të UÇK-s, edhe Misu Bugjovin, nuk e njojnë UÇK-n, dhe nuk mund të hedhin balt mi UÇK-n. Të regojnë në qoftë se kanë informata që dikush ka bërë, që ku është prokurori i përgjithshëm, ju ku është prokuroria speciale, le të shkojnë, le të dëshmojnë, le të tregojnë kush kënd e ka vra, me urdhën kuj, dhe unë po them, unë e di patriot dhe jo armik, atë që do të thoshte me gisht sakt, jo për media. Pra ju, zoti Haliti, thoni që gjatë kohës e luftës, deri në momentin kur ka ndodhur demilitarizimi, çmilitarizimi, UÇK-ja nuk ka vrarë asnjë zyrtar të LDK-s. Kur nuk kam dëgju që ka pas një urdhën për të vrarë një përfaqësues i UÇK-s, i LDK-s, dhe asnjë njeri që s'ka qenë pjesë e strukturave ushtarake dhe policore dhe paraushtarake të Serbisë. Kur? Asnjëherë. Asnjëherë. Zyrtarisht, në emën shtabit përgjithshëm. Por po e them. Nuk kam dëgju, s'kam lexu dhe s'kam marrë pjesë dikun që komujt me ndëgju që ka pas një urdhër tillë. Dhe kjo është UÇK-ja.
Qa kanë bo njerëzit në për ara, në për thera, a ne, kush do qoftë, ata kanë bërë kryen veti dhe s'kanë bërë në emën të UÇK-s. Mirë, kur jemi të UÇK-ja edhe një çështje tjetër. Edhe, po e zonë, kemi pas edhe këto zona. Unë nuk e besoj që një komandant zone ka dhënë urdhën jashtë kësaj formule që ka qenë. Se cili ushtar e ka lexu betimin dhe ka qenë i obliguar ta zbatoj betimin që e ka bërë në emën të UÇK-s dhe s'ka pas nevojë të zbatoj rregulla tjera përveç asaj. Mirë, edhe një çështje tjetër, është ndërmarrë iniciativa e kryetarit të Partisë së Unjërës, kryetari i Kuvendit, për krijimin e një komisioni hetimor parlamentar për të verifikuar në një farë forme ata të cilët në mënyrë të padrejtë ose rrejshëm kanë marrë statusin e veteranit të ushtrisë së Kosovës. Kemi një proces gjyqësor që pritet nis, prokuroria ka ngritur akt akuzë, disa pandehur veç se kanë qenë në seancat e para për konfirmim akt akuzë. Si ta shohim këtë, sepse ka një debat nëse kjo mund të jetë ndërhyrje në drejtësi ose jo. Ne duhet me sqaru këtë punë, me zgjedh këtë problem. Është kriju një situatë e pakëndshme, do të thoja, mas pari për ushtarë të UÇK-s. Sepse ne kemi ushtarë që kanë qenë me pushk, s'po them me bukë e pa bukë se dihet e punë, po me armatim e pa armatim. Me mundësi dhe pa mundësi, prej ditës parë dhe deri ditën e fundit, dhe e ka statusin e barabartë me dikën që është fotografu ndoshta 5 vjet masi u kry lufta ose masi është kry lufta në Kosovë. Ose përmes dëshmive të ndryshme. Prandaj unë mendoj që në secilin variant ne duhet ta rregullojmë këtë çështje, të shohim a ka të meta në proces. Nuk e di sa mundet komisioni parlamentar, unë jam nënshkrues i asaj, sepse edhe unë mendoj që duhet me u zgjidh ky problem. Pse mos t'ja lëm sistemit të drejtësisë? Pritash. Po. Ta kriju, pastaj ti bën në pyetjen shtesë. Unë nuk kam informata të sakta kujt i ka bën ashtu, por ka spekulime ndoshta. Ka qarkullojnë lloj-lloj, thashë thënash, që janë blej ato certifikata, që janë dhënë për interesa elektorati, që janë dhënë për t'ju kriju njerëzve kushte, ku diune, përjetesë, sepse s'kanë benefite financiare, benefite të ndryshme. Ashtu siç ka për shembull raste kur njeriu merr pensionin e invalidit dhe s'është invalid. Në qovë se je grith në luftë, nuk do me thonë që je invalid di luftës. Dhe në qovë se të ka ra një plumë, dika në për lkurë, në për kom, nuk je invalid di luftës, je i aftë me punu. Dhe në qovë se je invalid, të atëherë duhet me ditë shkallën invaliditetit dhe me u përputh paga që e merr shtesë dhe koha, hapësina kohore sa punon për atë çështje. Po si të qoftë, ne nuk i kemi rregullu këto me kohë. Po ju them që e meta është në sistem, nuk është e meta tek ata që i kanë regjistru, po besoj, veçanërisht te komisioni qendror i aty i përzgjedhjes veteranëve. Pse po e them këtë? Ndërgjegja njerëzve të ne është e tillë, por në momentin e krijimit të këtij komisioni, duket që është bërë një marrëveshje, unë kam zhvillu, kam kundërshtu mënyrën. Një marrëveshje kishte që t'hynë edhe... Mënyrën e kam kundërshtu. Unë kam qenë dakord dhe jam dakord që të ketë asi certifikata për gjithë ushtarët e UÇK-s, por jo edhe për ata që kanë rujt shkollat edhe i kanë rujt objektet mos me shkru Kosova Republikë, sepse njësoj janë trajtu. Edhe ata që kanë rujt e kanë zavendësu policinë në përfshatra për mos me shkru i redenta që që kanë qujtë atër Kosova Republikë, se këto kanë qenë parullat kryesore, edhe këta që kanë luftu, tani a është njësoj e po, a mund të trajtohet njësoj.
Ndërsa Nuk do të duhej. ata që kanë kanë kontribu për UÇK-n, me çfarë do që kanë mujt, sepse duhet me ditë që në çdo ushtri, në variantin ligjor, për një ushtar duhen 4 vetë logjistik me qenë. Ne si kemi pas aq logjistik, po dëshira ka qenë e madhe gjithë me pas pushkën, me pas municionet mjaftueshme, me pas ushqim, me pas veshmbathje dhe me pas strehim. Sepse e kemi kalu kohën. Tani mundësia më e mira është që komandantët e zonave mi përcaktu këto gjona. E para, dhe e dyta, ju kisha bërë thirrje gjithë aty në që në variantin e mundshëm kanë marrë përmes ndërhymjeve të ndryshme, s'po përmeni kur gjë, me bërë një akt, mendoj që është akt adetarie, që ta dorëzoj atë mandatin dhe certifikatën, dhe shteti të bëj amnisti për ata që e kanë bërë atë punë, dhe ndoshta do të mbyllim më mirë. Sa i përket kësaj çështjes së gjykatës që po theni, ne nuk e kemi të rregulluar me rregullore, edhe me ligj, që çështjet që janë në gjykata për çështjet që janë në gjykata s'mund të krijohet komision hetimor, edhe në prokurori. Shqipëria e kishte, ka edhe në vend tjetër, si di, nuk i di gjitha vendet që kanë këtë çështje të zgjidhur, por edhe ata kanë probleme me komisionet hetimore që kur s'kan arrit me përfundu misionin e tyre. Prandaj, unë nuk e di si ka me u prit kjo mas pari në seancë, a ka me u votu komisioni, a ka me u formu komisioni, po unë jam i thtarë asaj që të ndriçohet gjithçka. Zoti Haliti, faleminderit shumë që ishte së me ne. Faleminderit edhe për jush që më dhatë edhe mundësinë që të flas pak më shumë dhe të sqaroj ato që mendoj që duhet më sqaroj. Shumë faleminderit. Miq nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit. Biseduam me deputetin e Kuvendit Kosovës, nënkryetarin e legjislativit, zotin Xhavit Haliti. Do të ketë marketing e promo, pas pak me ju është kolega ime Alinda Sela. Takohemi të hënën. Mirupafshim.